Vështirësitë janë të ndryshme, mund të jenë të natyrës së studimeve, leximit, përqendrimit, bereqetit e të tjerë, e që janë thuajse prezente tek çdo student, por mund të jenë edhe të natyrës së problemeve sociale, jo varfëria, skamja, jo angazhimi me punë dytësore, që thotë populli që besa besa dhe preokupimi i tyne me dashni e me sene të cilat nuk e kanë kohën gjatë studimit atë gjana. Baba, prindi dërgon bijën e tij dhe djalin e tij në fakultet në qytet për me studiu. Për kushte normale, studenti nuk bën të preokupohet me asgjë, vetëm me studime. Tani nëse mirret një student apo një studente vetëm me libra, me emër të Zotit suksesi nuk ka me mungu. I hin fakultet, duhet me ia dhanë hakun fakultetit. Studenti ka kohën shumë të shtrejtë. Dija nuk vjen të nejtë ka shpinës. Dija nuk është gotë ujë të pi une, e të fryna, të mushna me dije. Andaj do të m'ja ditë kimetin vlerën dijes, rëndësinë, dhe me përvjel dorë të mi qasë.